Kam shumë dëshirë që të shoh Muhammedin alejhi selam në ëndërr, po si? Lute Allahun e Lartësuar që të na e mundësojë të jemi me Muhammedin alejhi selam në xhennet. Ta shikojmë Muhammedin alejhi selam në xhennet. Kjo është kënaqësi e madhe. Ndërsa në këtë botë, mundohu Dashurinë që ke për Muhammedin alejhi selam ta tregosh me vepra, të falësh namazin në kohë, të falësh synnetet, të praktikosh synnetin e Muhammedit alejhi selam. Një herë një burrë shkon tek një dijetar dhe i thotë se i shpreh pra se kishte dëshirë të shikonte Muhammedin alejhi selam në ëndërr. Ky dijetar e këshillon dhe i thotë që para se të flinte gjumë, të hante diçka pra që kishte shumë kripë. Dhe gjatë natës, ky njeri shikon ëndrra të ndryshme. Kur e pyet ky dijetar, ky hoxhë, i thotë ha, si ia kalove mbrëmjen e kaluar, thotë Gjithë natën kam parë pra vetëm burime uji, lumej, thotë, atëherë, më pyete se si ta shikosh Muhammedin alejhi selam në ëndërr dhe të orientova që të haje diçka të kripur dhe e dija pra që mendja jote do të rrinte vetëm tek uji. Pse? Sepse ndjeje etje. Ashtu pra, edhe ne për Muhammedin alejhi selam, të praktikojmë synnetin e tij, të kapemi fort mbas synnetit Muhammedit alejhi selam, në mënyrë që edhe nëse nuk e shohim këtë botë, të jemi me të në xhennet. E lus Allahun e Lartësuar që të na e mundësojë ta shikojmë dhe të rrimë me Muhammedin alejhi selam në xhennet. Amin.